Çfarë të bëjmë në rast se fëmijës i është vonuar e folura apo ka probleme në të folur? Në radhë të parë duhet të merret parasysh ana mjekësore. Nëse konstatohet se gjithçka është në rregull, atëherë dijetarët e Islamit kanë këshilluar që të praktikohet kjo metodë që është bërë shkak për shërimin e shumë fëmijëve. Të merret një gotë me ujë dhe në të të lexohet shtatë herë Sureja El Fatiha, shtatë herë Sureja El Ikhlas, shtatë herë Sureja El Felek, shtatë herë Sureja En-Nas dhe shtatë herë duaja e Musait alejhi selam kur i është drejtuar Allahut duke thënë, Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Ma zgjidh nyjen e gjuhës sime që ta kuptojnë fjalën time. Këtë e praktikon disa netë radhazi dhe fëmija e pin ujin para se të flejë dhe në rast se jepet sadaka për çdo ditë me nijet që fëmijës t'i mundësohet e folura, Kjo do të ishte edhe më mirë. Allahu ju ruajt dhe ju gëzoftë me gjitha të mirat.